Kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe Ministri Dimal Basha sot kanë përuruar rrugën Korish-Kabash, ku me këtë rast kryeministri tha se kjo rrugë ka koston 4.100.000 euro dhe është gjatë 6.7 kilometra. Kjo është në interes të qytetarëve dhe besoj se do ta shtoj përfitimet e këtyre banorëve si dhe fshatrave të kësaj ane. Punimet kanë filluar me intensitet të lartë, moti është i mirë dhe përmbyllja e këtyre punimeve do të bëhet në afat rekord, siç na u tha. Bëhet fjalë për një rrugë e cila është gjatë 6 km e 708 metra, e lidh Korishën me Kabashin, por gjithashtu edhe me rrugën rajonale R118. Qëllimi ynë është që të ketë sa më shumë qarkullim të mirë e të lehtë për qytetarët dhe për bizneset, e në veçanti për zhvillimin e turizmit, me qenë se në këtë mënyrë sjellet në nivel të ri turizmi në këtë zonë ku ndodhen Prizreni, Shtërpca, përkatësisht Brezovica, dhe kjo do të krijojë të ardhura shtesë edhe për Kosovën në përgjithësi, edhe për këto komuna posaçërisht, e natyrisht edhe për bizneset e qytetarëve të mbarë. Unë e falenderoj ministrin, operatorin ekonomik, pronarin e punëtorët dhe ju dëshiroj punë të mbarë, duke i siguruar që Qeverinë e Republikës Kosovës do ta kenë për herë pranë në mënyrë që këto punime, ashtu siç edhe biseduan, të kryhet sa më parë dhe të fillojë qarkullimi i qytetarëve këto. Shuma e gjithëmbarshme e këtij investimi është 4.1 milion euro, por do të ketë edhe 2 segmente të tjera më pastaj. Ministri Basha me këtë rast tha se kjo rrugë ka kostën 4.1 milion euro dhe me gjatësi 6 kilometër. Pra, siç e tha dhe kryeministri, është një projekt 6.7 kilometër në vlerë prej 4.1 milion euro. Pra, i falenderojm kryeministrit Kurti, që është gjithmonë në mbështetje të projekteve të qytetit të Prizrenit. Ky projekt mbështetet komplet nga Qeveria e Republikës Kosovës dhe ka vlerën 4.1 milion euro që i dedikohet qytetit Prizrenit, përkatësisht lidhjen e Korishës me Kabashin. Qyshe edhe u tha, ne jemi të prirur për të bërë lidhjen e banorëve të kësaj zone. Njëkohësisht ju e dini që kjo anë ofron bukuri të rralla prallore, natyrore, që po besoj do të ndikojë edhe në zhvillimin e turizmit të kësaj zone. Prandaj Qeveria e Republikës Kosovës gjithmonë do të jetë në mbështetje të Prizrenit, qytetarëve, banorëve të kësaj ane. Këtu gjithmonë duke u falendëruar edhe kryetarit të Qendrës, deputetëve, kolegëve, Artan Abrashit, Orbër Rexhajt, por kemi edhe asamblesë të zonës që janë gjithmonë shumë të angazhuar për projektet e Prizrenit, përfshi edhe aktivistë tjerë. Prandaj, faleminderit tani kryeministrin për mbështetjen. Ne si ministri do të jem bashkëpunëtor me operatorët në mënyrë që çfarë do pengese të jemi gati, të jemi afër tyre që të realizohet ky projekt sa më shpejt. Kryeministri Kurti me këtë rast ka bërë edhe një apel sa i përket zgjedhjes së presidentit, duke potencuar se në tashmë kemi hequr dorë nga propozimet tona, por kërkojmë që PDK dhe LDK edhe ku do të japim nënshkrimat tona të zgjedhim presidentin dhe pastaj vazhdoi. Ne kemi pasur mbrëm deri vonë një mbledhje të kryesisë së lëvizjes vetëvendosje, ku kemi diskutuar opsione të ndryshme dhe me një gatishmëri të lartë për të esur përpara, kemi bërë edhe një hap më shumë, ndërkohë që jemi të vetmit që kemi ndërmarrë hapa deri më tani. Të gjitha takimet që i kam pasur unë me kryetarët e PDK-s dhe LDK-s janë iniciuar nga unë. Asnjë takim nuk e kanë thirrur ata, sido që të jetë kam pasur refuzime edhe për takime, e gjithashtu refuzime edhe të ofertave që kemi bërë. Dhe tash hapi i ri që kemi ndërmarrë, e i cili duhet të konkretizohet deri nesër mbrëma sepse afatet janë të tilla, është që Lidhja Demokratike e Kosovës dhe Partia Demokratike e Kosovës bashkarisht, si dy parti që janë më të vjetra se lëvizja vetëvendosje, le të na i sjellin 3 emra të personaliteteve unifikuese, të figurave që kanë reputacion të lartë
për nga integriteti qytetar edhe kombëtar, por natyrisht edhe për nga kontributi profesional në shoqëri, dhe këtyre 3 emrave ne mund t'ja asigurojmë mbi 90 nënshkrime, sepse për të aplikuar një kandidat i duhen 30 nënshkrime të deputetëve të kuvendit. Vetëvendosja me PDK-n edhe me LDK-n së bashku e garantoj një gjë të tillë. Në rast se ata na i sjellin neve 3 emra të personaliteteve unifikuese jashtë skenës aktuale politike, atëherë 2 kandidaturat tona, zëvendës kryeministri i parë dhe ministri i punëve të jashtme dhe diasporës Glauko Njufca dhe deputetja e Kuvendit të Republikës doktorja Fatmire Mulhaxha Kolçaku do të tërhiqeshin. Pra le të na i sjellin deri nesër mbrëmë 3 emra të personaliteteve unifikuese jashtë skenës aktuale politike, sepse presidenti duhet të jetë shprehje e unitetit të popullit, ashtu e kërkon kushtetueshmëria jonë, dhe me atë rast menjëherë këta të dy edhe në mbledhje që pa të mbrëmë thamë se tërhiqemi. Pra ne po presim 3 emra prej atyre 2 partive bashkë. Ju e dini që as Lidhja Demokratike e Kosovës, as Partia Demokratike e Kosovës nuk i kanë deputetët për ta propozuar kandidatin e vet. Lidhja Demokratike e Kosovës mund të propozojë një gjysmë kandidati, se i kanë 15 deputet nga 30 në rastin më të mirë, nëse janë të gjithë unik. Ndërkaq PDK-ja mund të propozojë 2/3 e një kandidati, sepse i ka 22 deputet. Por këto të dyja bashk le të na i sjellin neve 3 kandidat. Pra në kushtet kur asnjëra prej tyre nuk është në gjendje t'ia bëjë nënshkrimet asnjë kandidatit vet, ne po themi bëhuni bashkë dhe na i sjellni 3 kandidat dhe vetëvendosja po tërhiqet. Por na i sjellni kandidat jashtë skenës politike që të jenë shprehje unitetit dhe të jenë të njohur me kontribut në shoqëri. Ka pa numër të tillë, sepse këto 2 parti janë parti më të vjetra se ne. Figurat seniore në shoqërinë kosovare, ata i njohin edhe më mirë se ne. Prandaj ka shumë profesor në universitete, ka shumë njerëz të cilët kanë kontribuar e kontribojnë, të cilët kanë sakrifikuar për vendin tonë, dhe nuk mund na thonë që 2 partitë më të vjetra nuk mund vinë me 3 emra. Ne këtë rast paraprakisht do të tërhiqem nga kandidatura zëvendës kryeministrin dhe ministrin e punëve të jashtme dhe diasporës Glauko Njufca e deputetja doktoresha Fatmire Mulhaxha Kolçaku, tha kryeministri Kurti. Ndërto me prodhime vendore.